Të ndalim edhe në lajme për cilat sot flet e gjithë bota. Ajo se çfarë po ndodhë pikërisht me një vendim i cili lidhet me trupat ushtarake izraelite që fillojnë pushtimin e Libanit. Do të lidhem në këto momente, do të jemi pra me ekspertin, zoti Muzhaqi, i cili do të na prezantojë, i cili do të na tregojë tëra detajet dhe mënyrën se është. Përshëndetje zoti Muzhaqi. Faleminderit që jemi ne këtë mëngjes. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kërkojmë ndjesë për hir zhvillimeve, në fakt ndoshta ke pritur disa minuta, por jemi në kushtet e një lajmi që un thash është lajm që po bën gjërën e botës. Çfarë do thotë kjo nga ana e sigurisë, që trupat ushtarake izraelite fillojnë pushtimin e Libanit? Si do ta shohim? Koma nuk jemi të sigurt nëse bëhet fjalë për pushtimin e Libanit apo jo. Pushtimi i Libanit do të thotë pushtimi i krejt shtetit Libanit. Deri tani pozitat e shtetit izraelit, pra pushtetit izraelit janë që ato kanë ndërhyrë në pjesën jugore të Libanit me qëllim neutralizimin me shpresë përfundimtar të Hezbollahut që e ka aktivitetin kryesisht përqendruar në atë pjesë. Kjo është pak të ndaj që po thuhet, po sigurisht që situata mund të precipitojë. Mund të precipitojë në të dyja aspektet. Nga njëra anë, ushtria izraelite deri tani ka dhënë prova të qarta që nuk pyet për ligjet ndërkombëtare, nuk pyet për rezolutat e Kombeve të Bashkuara, nuk pyet për këshillat apo vërejtjet e miqve dhe të armiqve të saj. Në momentin që i vjen objektiva vetes, sigurisht që marrin parasysh një seri faktorësh padyshim, besoj. Po hecin në drejtim të tyre objektivave, dhe ky është njëri krah. Nga krahu tjetër, pastaj Libani sigurisht që ka diçka ndryshe nga Palestina. Jo se jetët e fëmijëve dhe të pafajshmëve palestinezë që kanë vdekur si pasojë e sulmeve të ushtrisë izraelite, vlen më pak se sa civilët e Libanit. Absolutisht jo. Po Libani ka disa veçori tjera pa tjetër, që është një shtet i rregullt, i njohur nga Kombet e Bashkuara, është një shtet ka komunitetet fetare të ndryshme, të cilët kanë gjetë një formulë bashkëjetese dhe bashkëqeverisje midis tyre. Pa dyshim që ato kanë sfidat e tyre të sigurisë, një prej cilave është Hezbollahu, i cili është një degëzim proksi i Iranit, apo i popullsisë shia që quhet. Dhe si e tillë është problematike në raport me Izraelin, pra ka bazë për shtetin e Izraelit që të kërkoj mbrojtjen e jetëve të njerëzve të vetë dhe të hapësirës vetë territoriale duke luftuar këtë organizatë, e cila normalisht konsiderohet si një organizatë terroriste. Dhe patjetër që në muajt e fundit, pavarësisht motivit, që kanë qenë pra luftimet midis ushtrisë izraelite dhe Hamasit, po me viktima, në 10 mijëra viktima, por mbi 40 mijë viktima në civil pafajshëm nga anë e palestinezve në Gaza. Pavarësisht për këtë justifikimi, sigurisht që ngacmimet her pas herësh me Hezbollahut, kërcënimet e tij në drejtim të shtetit izraelit kanë qenë evidente, kanë qenë të pranishme, kanë qenë dhe të shpeshta, madje është arritur gjëra aty saqë rallë herës asnjëherë nuk ishte ndodhur që drejtoi raketa për në Tel Aviv, pra tregojnë që ato kanë arritur një nivel armatimi, nivel përgatitje dhe një nivel motivimi aq të lartë saqë të synojnë edhe kryeqytetin e Izraelit që nuk ka pasur fort gjasa të ndodhë. Normalisht Izraeli ka masat e veta të marra, pra ato masat mbrojtëse, atë kupolin e hekurit, apo gjithë elementet e tjera të një ushtrie të sofistikuar, shumë mirë të armatosur dhe të pajisur, e bëjnë që ai të jetë disi më konfort në këtë sipërmarrje të vetëm. Kjo sipërmarrje përderisa e la pas në një farë mënyre sulmin ajror, me mënyra të ndryshme, dhe drejt objektivave specifike ushtarake të Hezbollahut, pra ku atë ishin evidentuar edhe krerët e Hezbollahut, apo ishin evidentuar shtretër hedhës të raketave, apo depo armatimit të Hezbollahut, dhe janë goditur këto, dhe ka pasur viktima të pafajshme dhe të pajustifikuara si pas ligjeve ndërkombëtare në civil, po jo aq të numërta sa që janë në Gaza. Nga ana tjetër, futja në terren me trupa ushtarake me kompësori është për herë shumë e rrezikshme, edhe për palën e sulmuar, siç janë popullsia pra që banon në jugun e Libanit, por edhe për palën që po bën mësimin, pra që është ushtria izraelite. Trupat toksore në historinë e kohëve moderne, po jo vetëm,
janë për herë problematike. Me të vërtetë ato realizojnë një krehje shumë më detajuar dhe më përfundimtare të terrenit, me një rezultat të pritshëm pozitiv shumë më të mundur, por kanë risk jashtëzakonisht shumë të lartë të humbjes të jetëve edhe nga pala sulmuese, pa nga ushtria izraelite, si që kanë edhe një risk shumë të lartë të zgjatjes e luftimeve shumë më tepër se sa, le të themi, sulmet ajrore. Kjo është një situatë që ne se dim, se si do të vijojë më tej, deri tani kemi parë reagimet e liderëve botëror, por ideja është kuptojmë edhe ndoshta a lidhet kjo edhe me disa veprime që bëhen këtu në rajonin tonë. Flitet se ka disa masa shtesë të paktën në ushtri, në Maqedonia, Kosova, e trazuar Shqipëria disi më e distancuar, sepse se kemi shumë qartë se çfarë veprimesh bëhen, sepse edhe këtu ekspertët e sigurisë ndahen që ne jemi pjesë e NATO-s, e për çfarë na duhet, me qenë pra në vjepar të tjerë thonë që pavarësisht se jemi pjesë e NATO-s dhe ne duhet që të jemi pra të përgatitur për çdo lloj situate. A ka lidhje gjithë ajo se çfarë ndodh? Pra pikërisht me këtë ndërhyrje të fundit, me këtë bazë tjetër, le të themi, vatër për çënë saktë luftimeve me këtë rajonin tonë që herë pasere trazohet me kërcënimet e cilat vinë nga Serbia, Rusia, nga ajna tjetër, Ukraina, se janë disa vatra. Po, po vatrat janë, po janë edhe më shumë se sa aq. Praktikisht po. Bota ka hyrë në luftë botërore, po nuk e ka shpallë dhe nuk ka fronte të qarta të unifikuara ku ushtritë përplasen. Po në botë ka luftë në shumë fronte, në shumë vene, shumë shtete janë përfshira, shumë kultura dhe tradita janë përfshira, praktikisht jemi në luftë botërore, po nuk e kemi zyrtarizu. Po, pa tjetër që ka lidhje kjo që thonë ju, pikë së pari në konfliktin e fundit tashmë në territorin e Libanit, edhe faktori ndërkombëtar, sidomos shtetet sunite që rrethojnë rajonin, që djejë tani me durim të përlotur kanë shtrënguar dhëmbët për të mos ndërhyrë në genocidin që po i bëhet popullit palestinez, kryesisht në Gaza, sepse e dinë që po të futet faktori sunit në këtë përplasje, është pothuajse e pashmangshme lufta e tretë botërore, mendoj unë. Dhe kanë shfrytzuar me i farë mënyre situatën që janë pikërisht elementi i proksi të Iranit, pra elementi i shijave. Si e shikon Shqipërinë? Ka ikur zëri zotit Muzhaqi, se të gjojë? Edhe një herë ju lutem, verifikoni pak zërin që të mbylli argumentin dhe rikthehem sërish, është një çështje delikate kjo e sotmja me trupat ushtarake izraelite që fillojnë pra pushtimin e Libanit, është pra një operacion të kufizuar toksor kundër Hezbollahut në Libanin jugor, kështu që do të shkojmë edhe një herë me zotin Muzhaqi. Pra është atë pak të mjetet e huaja e raportojnë si një sul të kufizuar toksor të hënon kundër Hezbollahut. Po, zotin Muzhaqi? Nuk e di çfarë ndodhi. Jo, u shkëputëm vetëm pak. Ideja është tani që ta përmbyllim me një logjik përsa i përket rajonit ton dhe Shqipërisë në gjithë këtë situatë ku ne në fakt duket se po hedhim dhe hapa të tjerë, kërkojmë që të krijojmë një shtet të ri këtu që lidhet me Bektashit. Nuk e di nëse lidhen me njëra tjetrën, po nëse refuzoni për një koment, dakord, është e mirëpritur edhe refuzimi, po a kemi drejt ne ta lidhim kështu? Normal. Pra, ju me drejt bëhet një vërejtje që situata në lindjen e mesme me Izraelin, me Palestinën dhe me Libanin, apo me rrezikun e përshkallëzimit, a lidhet me vendin tonë. Por vishat ju thoja që po, sepse aktorët, sidomos shtetet sunite, tashmë janë goxha më të gatshëm që të marrin pozicion më të qartë kundër përplasjeve atje dhe vrasjes e civilve atje në mbështetje të rezolutave të Kombeve të Bashkuara, sepse Libani tashmë është një shtet i pavarur ku ka dhe popullsi sunite të përfshirë dhe mund të kërkoj ndihmë nga vendet fqinje në, le të themi, mbështetje kundër një agresionit mundshëm të shtrirë të Izraelit.
Ministria e Jashtme Turke, për shembull, ka bërë deklaratën e saj zyrtare ku ka thënë që në mbështetje dhe me Ministrinë e Mbrojtjes po ndjekim situatën në mënyrë shumë të vëmendshme dhe do të jemi gati të përgjigjemi çdo lloj kërkese që do të na bëhet nga qeveria e Libanit. Po ashtu edhe aktorët e tjerë, siç është Rusia, siç është Irani, siç janë Kina, nga ana tjetër, janë të interesuar për mënyrën se si do zhvillohen ngjarjet në atë zonë, kur dihet qartë që kemi një konflikt të hapur, një luftë që vazhdon midis Rusisë dhe Ukrainës, e cila jo detyrimisht nuk ka lidhje me atë që po ndodh në Izrael, në Palestinë dhe në Liban. Duke ditur që Serbinë kemi këmbën europiane, pra në mes të Evropës, të Rusisë, dhe duke parë që prej kohësh Serbia armatoset, duke qenë se nuk ka as edhe një lloj kërcënimi, por as edhe një informacion për kërcënim që synon, rrezikon pra tërsinë e saj territoriale, apo qeverinë e saj, apo popullsinë e saj, është e qartë, mendoj unë, që Serbia po përgatitet që të bëjë një luftë, dhe luftrat e Serbisë përgjithsisht janë ekspansioniste, nuk ka luftë mbrojtëse, nuk ve kërcënon askush për ta sulmuar Serbinë. Pa ajo ka ato proksit e saj, ka Republikën Serbe në Bosnjë, po përpiqet krijojnë diçka të ngjashme në veriu në Kosovës me të fortë, edhe nëse nuk e arrin të paktën e mban situatën e tensionuar. Dhe në çdo moment Rusia mund të kërkojë që për shkak të derivim të precipitimit të situatës së saj në frontin me Ukrainën, të kërkojë ta turbullojë, le të themi, Europën dhe NATO-n nëpërmjet aleatit vetë pa diskutueshëm që është Serbia. Sado e zgjuar të jetë Serbia, sado me shumë krah që të luajë ajo, sado që të rreqi interes dhe mbështetje edhe të vendeve të anëtare të NATO-s, siç është Franca që i shet armatim shumë cilësor, apo edhe Turqia që i ka shit drona apo teknologji tjetër. Madje edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë interesa që ta mbajnë në një farë mënyrë më të mirë Serbinë, prapë Serbia nuk heq dorë me çfarë do lloj krahu që të ketë në pushtet, sepse ka praktikë, pra ka linjë shtetërore të mbështeturit dhe të bashkëpunuarit të padiskutueshëm me Rusinë. Kështu që për herë ky rrezik ekziston, përderisa aleatët tan kanë shtuar në një farë mënyrë, sado që është modeste ajo shifra me 200-300 ushtarë, po kanë shtuar prezencën e tyre ushtarake, dëshirojnë që të marrin masa më të mira mbrojtëse drejt çdo lloj ndryshimi të pakëndshëm ose të padëshirueshëm situatës aty. Duke qenë se edhe zoti Kurti nga ana tjetër në të drejtën e tij shtetërore pretendon dhe përpiqet her pas here në politikën e faktit kryer që ta mbrojë tërësinë territoriale dhe hegemoninë e shtetit kosovar në gjithë territorin e Republikës Kosovës, që normalisht është diçka e drejtë, por në momentin që bie në ndesh me metodologjinë që duan të ndjekin aleatët, ata aleatë që e mundësuan formimin e shtetit dhe pavarësimin e shtetit Kosovës, i bie që ka tensionime të cilat gjin karshillik nga të dy krahët e kufirit, le të themi, të Serbisë, edhe palës tonë apo të palës bosnjake, dhe duhet lidhen me zhvillimet e tjera shumë të rëndësishme, kryesisht në frontin e Rusisë me Ukrainën, por padyshim edhe me si do të zhvillohen ngjarjet, që po zhvillohen shumë shpejt, në frontin me Libanin apo me shtetet sunnite që e rrethojnë boshtin hebreo-shit në lindjen e mesme. Faleminderit, Zemuzhaqi, që pranuat ndërhynit në fakt për një lajm i cili është delikat dhe që shpresojmë mos përshkallëzohet mëtej. Shpresojmë, ndoshta më tepër kohë mund të kishim bërë analizë më të thelluar, por për kaq ju falenderoj për ftesën, shpresoj që opinioni publik ketë marrë diçka dobishme. Ne do të jemi sërish të besoj së bashku, mendjen e parë që do të gjeni kohën, është gjithmonë kënaqësi komunikimi me ju. Ta shpeni këtu edhe një mik në fakt në këtë studio, sepse jeni her pas here prezent për çështje delikate, të cilat na shoqërojnë për fat keq. Faleminderit, punë të mbarë. Falenderoj, gjithë mirë.